Ekziston një uzim I posaçëm I miratuar nga Këshilli I Ministrave, sipas të cilit veprimtaria e administrimit të ndërtesave për banim do të mund të kryhet vetëm nga persona të regjistruar në librin e administruesve të mbajtur nga njësia e qeverisjes vendore, në juridiksionin e së cilës shtrihet kjo veprimtari. Në të njëjtën kohë, administratorët e pallateve do të regjistrohen, trajnohen dhe pajisen me licenca, por dhe do të mbikëqyren rregullisht. 5 vite pas daljes së këtij uzimi, ne realizuam një vëzhgim me kamerën tonë në qytetin e Durrësit. Numri I madh I ndërtesave është në përpjestim të zhdrejtë me atë të administratorëve. Në shumicën e në rasteve ata mungojnë. Pjesa tjetër nuk mund të flasë për mikrofonin pasi është e paliçencuar. Në pamje të parë, prania e tyre është gati bezdisë për banorët e pallateve, të cilët duhet të paguajnë tarifën mujore që luhatet nga 1000 deri në 2000 lekë të rinj. Nga ana e tyre, administratorët tregojnë që ky fakt është kthyer jo vetëm në një burim mosmarrveshjesh, por shpeshherë edhe konfliktesh. Pavarësisht kësaj, nëse udhëzimi do të zbatohej në praktik, kushdo do të pohomte domosdoshmërinë e administratorëve. Mjafton të kujtojmë rastet jo të pakta me fund tragjik që kanë ndodhur si pasojë mosfunksionimit të ashensorëve. Ambiente të pandriçuar, pompa e ujit që nuk funksionon. Depozitat e përbashkëta të ndotura janë vetëm disa nga problemet që mund të marrin zgjidhje në sajt të pranisë së administratorëve. Madje, do duhet që të ishin vetë qytetarët që në këtë pikë të kërkonin praninë e tyre domosdoshmërisht. Mos licencimi I administratorëve në Durrës tregon se vënia në jetë e ligjit është ende larg, ndaj qytetarëve I duhet të presin.